Ești një proverb që i thot, kese duni me shku shpejt, shko vetun. Kese duni me shku lart, shku një zbashkut. Let histeria shkrujnë për i këtë dit, që liderët tonë janë bashku e kanë bashku komin tonë një herë për gjithmonë. T'ju kërkoj që koka tuaj t'i bashkoni, që t'i bashkojmë hem tokat, hem poplit tonë. Kem dy ekzempuls, dy shembull se çfarë ndodh kur bashkohet shqiptari. Një, u bas Kosova shtet pamvarun. Edhe sa për flasë për Kosovën, pje mërë një këtë minut, që t'ja qëjë Serbis një mesaj, edhe Vučićt, mos nga gacmo Kosovën e Kosovart ma, let jetojnë e të vazhdojnë atë jetën që e meretojnë. E dyta, kur bashkojnë shqiptar që shemu, ishtë akipi këmtar futbol, që ka shqiptar letar, Shqipnis, Kosovës, edhe Macedonis, e zëqë nësh, kanë mi bru championship në shpitë tonë. Kolaborimi, në realizën ata që është zorë t'i menojmë. Jo vetëm për vedi, për të menojmë dhe për gjeratat e të artmen. Përnojmë fort që gjeratat e artmen të kenë një jetë matë mirë se na. Letë i lapim tonë atë opportunity që me ba gjitha dëshirat e zemrat e tynëve se si e dojnë. Falim e shumë për kohën tuj, për respektin tuj. Ju dua shumë, Zotë i bëkoft Shqipërinë, Zotë i bëkoft Kosovën, Zotë i bëkoft popullin shqiptar kudo që jenë në botë.